Unë i kuptoj ndërkombëtar që ato politikanin e shohin në parlament, sepse në kushte normale, kjo është sjellja. Ne jemi zgjedhur për të qenë në parlament. Po të ishim në kushte normale, nuk do kishte asnjë diskutim të bojkotit apo të daljes nga parlamenti. Nuk jemi në kushte normale, është një zgjedhje që as mua nuk më pëlqen, por unë nuk di dhe më thanë se qëfar mesajji tjetër është një zgjedhje e pa dëshiruar nga gjithë deputetët, por është një mënyrë, një tjetër mënyrë për tërhequr vëmendjen dhe për thanë se a mund të lejojmë ne, a mund të bëjmë ne demek, sikur në Shqipëri nuk ndodh asgjë. Kur lirohen vrasës serial killer, kur organizata hakmarja për drejtësi na jep leksion se si duhet bëjmë reformën për drejtësi, është një situatë që duhet të ulërasësh në fakt. Ne dëgjojmë shumë respekt, këdo që flet dhe mendon mirë për vendin tonë, por më mirë se kushdo tjetër, besoj se këto qytetar, këto familjar e din se cili është halli i tyre dhe vujtja i tyre. Mendoj se jetojmë në liri dhe askush nuk mund t'i thot askuj që ti du thush këtë apo atë. Këtë kemi kalur dhe se kemi pranuar kur ishte Enver Hoxha.